Këtë mërkur, Superliga Shqiptare luan javën e 25 të saj, ku Teutën e pret një transfer të vështirë, teksa do të përballet me Kuksin kryesues. Përballja me Kuksin vjen në një moment të vështirë për skuadrën dursake, nisur kjo jo vetëm nga pozicioni aktual që mbajnë skuadrat në klasifikim, ku Kuksi është në krye dhe Teuta renditet mes tre skuadrave të fundit, por edhe nga rezultatet e dobta që ka regjistruar ekipi dursak në 6 javët e para të fazës së dytë të kampionatit, duke arritur 5 humbje dhe 1 fitore me një golavarazh negativ, 5 gola të shënuar dhe 8 të pësuar. Teuta vjen në këtë ndeshje pas humbjes 0-1 me Skënderbeun në Nikodovana, ndërsa Kuksi pas barazimit 2-2 në Fier me Apolonin. Bruno Dita, një prej lojtarëve më në formë të momentit tek Teuta, në një prononcim për Adrianet, flet për momentin e vështirë që kalon skuadra dhe synimet për sfidën e radhës. Po është e vërtet që loj, po krijojmë raste. Në jetë duhet edhe fati me vete, ta kena këto neshët e fundit se kemi pat. Shpresojmë neshën vazhdim të kemi dhe fatin. Shpresojmë se dhe dalim nga këtë gjendje. Si është situata brenda ekipit, pra atmosfera e përgjithshme në ekip? Normalisht me këto neshët e fundit, një si ka rënë besimi, po me shokët shkojmë mirë. Jemi grup, do më thonë, bashkë kemi qënë që jemi më fundë këtë gjëndë, bashkë dhe nëzjerim skuadrë. Po javim maksimumin, gjotë dinë servitja, do dalim nga këtë gjëndë shumë shpetë. Nesër është ndeshja me Kuksin, është skuadra që kryeson kampionatin. Si po e përgatisni këtë ndeshje dhe cilat janë objektivat e Teutës për këtë përballje? Është ndeshje vështirë, normalisht, i luajmë Kukës, tifozëria atje është e zjarrtë. Shpresojmë pak të mos dalim pa pikë, të gjendje që jemi në pak të mos dalim pa pikë, do jetë minimale, besoj, pika atje. Pasaj, po ishe për fitore, shumë mirë, do jetë akoma dhe më mirë. Po shpresojmë mos dalim pa pikë. Në këtë sfidë për ballë Kuksit, Teuta vjen me tre mungesa të rëndësishme, ku Ahmataj dhe Rustem Hoxha janë të dëmtuar, ndërsa Julian Brahja i pezulluar pas kartonit të kuq të marrë në ndeshjen e fundit ndaj Skënderbeut. Mungesat e rëndësishme në repartin e mbrojtjes do të mbulohen nga Erand Hoxha dhe Stafa, që me shumë gjasë pritet të jenë titular në këtë ndeshje. Sfida midis Kuksit dhe Teutës do të zhvillohet nesër në orën 14 në stadiumin Zeqyri Meri, ndërkohë që kryendeshja e kësaj jave do të jetë ajo që do të luhet në Korçë, me Skënderbeut Vendas dhe Tiranës.